Përshëndetje miq të Stopit, rasti I radhës që ne do të trajtojmë sot në Stop ka të bëjë përsëri me avokaten e Tiranës, Eriselda Abazaj, e cila edhe kësaj radhe, me sa duket, kërkon që të mashtrojë klientët e saj duke I mbajtur me dhunë si klient. Rasti ka të bëjë me një qytetar nga rabosht e Lezhës, zoti Gjon Mula, I cili është aksidentuar. Unë jem Gjon Mula. Nga fshati rabosht I rrethit Lezhë. Ndimi e 21-shin nga bon një aksident. A I ka në shpesit madhe, fogoni, fogon madhe I ka qenë, fogon kompanijet. Jem dëmtu në gri, jem dëmtu në hun, e ne drup më gjerë në kamer, këto. Jem dëmtu, po bashkë në gri, jem dëmtu 5 kapë, se I kam tronë të vogla, mi kënë vunë. Nësë ke shpëtuar për fije? Ka pështu I madhe zetë. Në shtëpin e këtit fundit, u shfaqë, Avokati Eriselda Abazaj me një notere dhe një person tjetër për të pajtuar këtë të fundit të aksidentuarin për dëm shpërblim. Ditën ditë mbron mu avokatën ke shtëpia, Eriselda Abazaj. Edhe ne kemi publikuar në emisionin Stop, por si të gjeti kjo avokate? Deri në Balldre të Lezhës? Balldre në rabosh, bile e kam. Se kjo është në avokate në Tiranë? Dhe ashtë bëhote, avokate, po këto shkën njeri mas njerit. I zhujnë të, kur I shofin dhe në zarë, kur banë aksident, I torën në shpia. Merdi kja, atje, me gjithë di këra merdin. Një naturizimi, një avokate, merdi atje. E më tha, ke banë aksident dhe gjanë, thashtë... E në notere, që të bëjë notarizimet? Me gjithë noterin. E përgatitur? Po, e përgatitur kja. E në merdi në shpia, tha, ke banë aksident, po, thashtë. Ti tha ta kujnë me marë pare në mirë, tha kjo. Por nuk I merë për njeri, tha merë kisë të kisë. Për tre mujë dhe merë kisën e parë, merë pa ditën, merë pa tretën. Mirë, thash pra, mujë dhëmë një karvatë, salej, se ishë I bilë në dumë. Me kapsa në gri, I kishë monikotë në dumë, me kapsa. I bërë dokumentat e autorizove këtë avokate, Eriselda Abazajn, I bërë aty dokumentat në shtëpinë tënde. Shpite me dokumentat. Edhe aty u firmosën, u vilosën gjitha. Atë e firmos 7 muaj, asë telefonit s'pi kara, për 3 muaj tha merë kisën e parë. Juve ja revokuat prokurën autorizimin kësaj avokateje? E kina revoku, e kina naturizu, e gjitha, kam po të reki për këti me naturizim me ligjë. Mas 7 muajsh? Mas 7 muajsh. Dhe vazhduat me një avokat tjetër në Lezhë? Tjetër në Lezhë. Ki ka po shpenzime shumë për mu, ki për shdo hapë si ka në ru, më ka marë telefon. Por, qëfar ndodhe më pasë? Janë të çuditshme fakte se si. Avokatja Eriselda Abazaj ka parashikuar në marrëveshjen që ka bërë me atë aksidentuarin, zotin Gjon Mula, një pikë e cila parashikon të ardhmen. Kjo është prokura që është bërë në vitin 2021, tek noterja në Lezhë, Klodiana Smaku. Në këtë prokur është parashikuar një pikë paligjshme. Përfaqësueset gëzojnë të drejtën e lëshimit të nën prokurës duke deleguar të gjithë të drejtat që I jepen nga kjo prokur. Përfaqësueset kanë të drejtën ekskluzive për të marrë me aksidentin e mësipërm dhe çdo prokur që është lëshuar më parë ose më pas për këtë ngjarje, ato kanë të drejtë ta revokojnë duke I kërkuar këtë veprim noterit. Kjo pikë I jep të drejtë kësaj avokateje e cila mund të prish çfarë do lloj prokura apo marrëdhënie tjetër që Gjon Mulaj mund të lidh në lidhje me këtë dëm shpërblim për këtë aksident. Pra, thën troç, avokati Eriselda Abazaj nuk e lejon klientin e saj që të marrë një avokat tjetër në momentin që nuk është I kënaqur me punën e saj. E gjithë kjo kleçk dhe kjo pikë ka sjell këtë problematik ku ky I fundit nuk merr dot dëm shpërblimin, por edhe Eriselda Abazaj del përsëri në sken si një avokate, e cila mbeti vetëm duke I mashtruar klientët e vet dhe duke bërë marrëveshje me dy porta me kompanitë e sigurimit. Për qenë transparent dhe për të kuptuar mendjen djallëzore të kësaj avokateje, ne u munduam shumë herë për të patur një takim me këtë të fundin. Fillimisht ne shkuam tek zyra e saj, por ajo refuzoi që të na priste dhe të na jepte një shpjegim lidhje me këtë problematik, por edhe me problematika të tjera që kanë mbritur në emisionin Stop në lidhje me pakënaqësitë e klientëve të kësaj të fundit. Më në fund ne komunikuam nëpërmjet telefonit, ku lame edhe një ditë takimi. Mund ta lëm të njëjtën, të lutem?
Në orën 10 besoj është okay dhe për ju. Ditën e mirë. Por me sa duket, kjo avokate nuk ishte e përgatitur dhe nuk kishte asnjë lloj justifikimi në lidhje me këtë pikë, e cila parashikon të ardhmen dhe detyron klientët që të ndjekin çështjet e të shpërblimit vetëm me këtë avokate. Tash ndimi i zotë nishën nga aksident. Ndimi i 23-shin në verë, më ka marrë telefon kjo, se e ka po, se kënë delë sistem zonët. E ka po, se kam nëru avokat, e ne pa i delë... Ka marrë mas 2 vitesh telefon. 2 vitesh, më ka marrë telefon, jem tha, jem avokatja jote, jo thosh, s'kam avokat, e kam avokat, jo, unë jem avokatja jote, thar. Jo, s'kam avokat, e thar, unë kam avokat, jo avokatja. Nga ana tjetër, emisioni Stop ka mësuar fakte të tjera se si avokatja Eriselda Abazaj bashkëpunon me kompaninë e sigurimit. Ky fakt do tregoj shumë. Në momentin që aksidentuari Gjon Mula i shfuqizoi prokurën e përfaqësimit avokates Eriselda Abazaj, kjo e fundit u njoftua nga kompania e sigurimit dhe me pikën e çuditshme që parashikon të ardhmen, avokati Eriselda Abazaj shkoi dhe shfuqizoi prokurën që zoti Gjon Mula, i aksidentuari, i kishte dhënë një avokati në qytetin e Lezhës, zotit Erion Gjoni. E ka po se kam nëru avokat, e ne pa i del... Ka marrë mas 2 vitesh telefon. 2 vitesh, më ka marrë telefon, jem avokatja jote, jo thosh, s'kam avokat, e kam avokat, jo, unë jem avokatja jote, thar. Jo, s'kam avokat, e thar, unë kam avokat, jo avokat. I the që unë të kam hequr prokurën, sepse ti nuk më përgjigje. A ke bon aksident të këtë, po, thosh, ndimje se të nishin po, tha, a të kam marrë, tha, unë tha, të kena një dikë rogë shpje një dikë rogë në arë, thosh, nuk e njof. Tha, unë të pra kam djenën, ajo, jem avokatja jote. Mirë, thështë që është nëshë, unë thështë, kam avokatë unë. Mos i pas e kënë ti, unë i kam abonë, thështë, firmos, sa i kam pas, po ta kam prunë, thështë, fjallin mrapsht. Tha, është, si ti më gjenë, për 3 muaj më rëkisën e porë. Unë shku në 7 muaj, asë pa marë hisë në telefon, hisë, thështë. Atëherë, thështë, e kam, thështë, kam marë avokat tjetër, me notarizim bazë ligjit. Më nuk i ha kushporet e mija, tha. Po jo me zëj, thash, nuk jem pare tu, jen aje gjirë sa ime, aje mund jem, thash, aje a shoku jem, kam tërë shoku në Balldre. Thash, nuk jem pare tu, jen pare të mija, thash. E në ti, thash, bile ke të ndihonë pare të prime, përshinin, thash, të one... Kishte marrë dojnë shumë parash? A, qëfar të tha? Po si, tha, unë këto, të dishëj, se më tha, ti tha të kujtë 5.535.000 lekë. Ku mërë këtë shifrë kjo pati gjonë? Nërë se ka marrë, nërë si ka marrë pare, se s'mi ka prunë. Hajde të kujtë me mund tiranë. Jo, thësh, i mjë dhe telefonin. Mas 5 minutës mërë prapë në telefonë. Kjo. Po pëse pa marrë telefonë të ashtë, thësh? Mas pa mëllë telefonin, thë. Arsia. Hajde, thë, ti tha të kujtë, thë, 9.010.000. Kur gjerë kështë shqivirë bërë në 5 minutës? E shtoj? E shtoj. Nga 5 i qëj 10? 9.010.000, thë. Po ku gjerë kështë shqivirë ti me mbëdrejme, thë. Kështë shqivirë, ku gjerë? Thë shumë. Hajde në Tiranë, thë. Jo, thë, nuk vi. Nuk e ke takuar fare këtë avokate, vetëm ke folur në telefon? Ja. Nga era që të ka qenë era e parë në 2021-shin të kështë pia? Vetëm kur më garë kështë pia, për para, mbrapa, se kam po, mo hish. Eriselda Abazaj merë edhe atributet e klientit e personit aksidentuar, ku vendosa jo se me ka avokat, i aksidentuari do të ndjek çështjen e dëmshpërblimit. Për këtë problematik, Gjon Mula i është drejtuar prokurorisë së Tiranës nëpërmjet këtij kallëzimi për mashtrimin që ka bërë avokati Eriselda Abazaj, notarja dhe kompania e sigurimit. Por prokurori i cili e ka pasur këtë çështje, ka dalë me vendimin e pushimit, duke klasifikuar këtë çështje si një çështje dhe konflikt civil. Por, ndërkohë gjykata e ka parë me një tjetër sy, duke rikthyer përsëri këtë çështje dhe këtë problematik për hetim. Nuk di ka më shkuj. Je ka bon e avokati, ka shu letra, ka një hëllë në këto në Tiranë, ne i ka sëllë më rapshtirë dhe letra. Prokurori në Tiranë, unë jem dërtu stopit, vetë jo, betë më në kam shpresë këtë stopi. Kërkon dëmë shpërblimin që të takon, që nuk e ke marrë nga kjo avokata? Më në ligjë, shka të takuje. Avokatë që ke në lejë, qëfar thotë?
Avokati si kam lesh, avokati si kam lesh, aja... Se se mera i dëmë shpërblimin? Nuk, pa ja dhanë kush, si meret e i pa ja dhanë kush, si nuk... Si e kanë dhënë Eriseldës? A, i ka kjo në logarim bankare të ne? Kjo më ka sa një mon, avokati e jote, nuk ashtë aji. Shuma e dëmë shpërblimit është në logarin e avokatës së parë, që ti e ke hequr, mbas 7 muaj sepse nuk të përgjigj, dhe për këtë arsye ti nuk i merr dot lekët me avokatin e dytë sepse janë në llogarinë e avokatës. Ai ka marr kjo, s'ka marr gjanë, u di mos e fjalë më mi ka thën. Pe herë më ka thën 5 milionë 35 e 500 5 milionë 535 mijë takojnë. Mbrapa më thën 9 milionë 10 milionë merr në 5 minuta. Ato parë unë di shoqën marr diku.